Mi shikues të nderuar, ndoqëm pra zhvillimet kryesore të ditës në këtë pjesë të dytë të infonatës. Në studio kam të ftuar profesor Blerim Canin, ish diplomat. Profesor, mirë se erdhe në studio. Mirë se vjen, faleminderit për ftesën. Zhvillimi kryesor i ditës së sotme ishte, po themi, mbledhja e dy qeverive, jo Kosovë-Shqipëri, por kësaj radhe Kosovë-Republikë e Maqedonisë së Veriut. Si e pat këtë zhvillim të sotshëm? Po t'ju them të drejtën, vetë the jo Kosovë-Shqipëri. Po se ka pas kritika, do t'i diskutojmë. Dhe unë do t'a shija me Shqipërinë s'pare dhe pas taj me Macedoninë. Tash është mirë kur ka takimet përbashkëta të qeverive të dy shteteve fqinje, mirë, po gjithmonë është mirë kur ato takime dhe janë qëllim mira. Tash t'i qka pam, ne unë nënshkrua një dy apo tri marveshje, jo më shumë, edhe pse në këso raste zakonisht janë, po mendoj në nënshkruhen disa marveshje, jo një, dy, apo tri, përshkak se kjo një, dy, apo tri, atëre automatikisht mund të në shpije aty që të mendojmë që janë disa marveshje sa për simbolik për të arsujetuar takimin. Në anën tjetër edhe është për të arsujetuar takimin, përshkak se gjithë e dimë që kjo qeveri e tanishme, e cila deri më tani është, madje është argumentuar, mund të them, gogja si antishqiptare ka ardhur pikrisht me përkrahjen e kryeministrit Kurti. Madje me qeveri antishqiptare, profesor, ndalim pak këtu, sepse po e përmendni si qeveri antishqiptare që ka një koalicion parti shqiptare që është brenda koalicion qeverisës. Po, në momentin që një qeveri synon të heqë gjuhën Shqipe si gjuhë zyrtare, atje përshkak se me legjër gjuhë zyrtare, dhe pse kryeministri fliste për atë thështë, ta shohim se që ka po thotë gjykata kushtetuese e tjera e tjera, automatikisht është sulm kundër shqiptarve dhe të bën antishqiptare, madje jo vetëm antishqiptare, përshkak se e dim që Macedonia ka dhe disa përgjegjësi në raport me bulgarët e me e tjera, dhe mund të themi pastaj të dalim të konkluzioni që në një të ardhme të afërt mund të jemi dëshmitar të një qeverie madje ultranacionaliste. Në Macedoninë e Veriut? Në Macedoninë e Veriut, pikrisht. Në përbërje tjetër se nëse shqiet, nëse është një kamp nacionalistë është vëmëroja. Në qovë se ne shohim se si kanë qenë të përfasuar shqiptarët në herë dhe si janë tani, automatikisht e vrejmë që këto diçka nuk është ka funksionon. Në qoftë se e kemi parasysh që për shembol më herët, ma dje dhe derit e kryeministri, edhe shqiptar ka patur edhe kryeministr, edhe pse ka qenë si ka qenë. U diskuto shumë për simbolikën e këti kryeministri shqiptar. Me gjithat. Letë ndodhë tashtë, letë jetë në situatën e njëjtë dhe letë bëhet tani prap një kryeministr shqiptar, e shohim si po reagojnë pikrisht kjo struktur politike Macedonase të cilën e ka sjellur ndihma direkte Albin Kurtit aty. Jo vetëm kjo, por ne e kemi rastin edhe të presidentës së Macedonisë, e cila paramendoje një takimin në Serbi dhe ato se qka deklaron ajo. Këtu kemi Serb dhe atje kemi Serb, do të ndihet shumë e sigurt aty, përshkak se gjendet në mes të Serbve, e që indirekt, do të thëtë, si gju politike, ne e dim se qëka në nënkuptan ajo, mardhënjët e mira me Serbin. Dakor, po a nuk i shërben, përthejmi, edhe kjo qeveri që mund të kualifikojmë si nacionaliste, ka një zëvënës kryeministër që thotë, Serb që thotë djepi i Serbis është Kosova dhe të takime që i shërbejnë, pëthemi, ndërtimit të komunikimeve në njëtën ko edhe, pëthemi, avancimit të pozitës së shqiptarve në Macedoninë e Veriut. Sepse kryeministri Kurti saj dëgjova në një intervistë ta që i preka çështjen e gjuhës edhe çështjet tjera për cilët janë të shqetësuar faktori politik shqiptar në opozitë, BDI-ja në këtë rast, u folë për rrugën Prizren-Tetovë, për blasë Shkup, unë në shkruan disa marveshje, pra në pamit parë këtu ka diqka pozitive. Ta shte natyresh që duhet thuhe diqka, për shkak se duhet arsujetuar edhe veprimi. Për më varsisht ta ka qenë i më hershëm apo i taneshëm. Dhe tani, t'ju them të drejten, edhe takimin madje,
duket që qeveria Macedonase e ka pasur bërgj te Albin Kurti, pikrisht për shkak të përkrajes dhe ndimit që ja ka bërë kjo asaj qeverie. Dhe formalisht e kanë la një bërgj te Albin Kurti, por nuk besoj që nga këto marveshje do të ketë diçka konkrete, për shkak se i dim de deklaratat, për shembol, se si njëherë ka qenë prioritet nga procesi i Berlinit, koridori i 8, pastaj kthehet kjo qeveri edhe e bën prioritet koridorin e 10, që në fakt vetëm të iket, ashtu të them, nga Kosova dhe nga Trojet, ka duhet shkon të koridori i 8, ato janë kryesisht Trojet shqiptare, që natyrisht që pastaj na bën të mendojmë që këtu po luhet diçka. Suma sumaru me shofë si një takim formal. Sikur që e thash për të arsyetuar ndihmën të cilën e ka bërë Kurti ardhjes së kësaj qeverie, do të dëshiroja që nga këto marveshje të dali diçka, mirë po jam goxha skeptik, ti u thamë të drejtë. Në të mos i paragjykoj me gjitha ta. Po s'po paragjykoj, po presupozoj, kam drejtë. Dakor. Unë thash vetëm që jam skeptik. Kritik kishte nga opozita, nga Partia Demokratike për këtë mbledhje të qeverive. Mbledhjen citoj deputetin e PDK-s, zotin Bekim Haxhiu, i cili tha, kryeministri Kurti ja shtron të piun e kuq kryeministrit Maqedon që në vazhdimësi përndjek dhe arreston ish luftëtare të UÇK-s në Maqedoninë e Veriut. Në anën tjetër, e përshmon kryeministrin e Shqipërisë duke anashkaluar mbajtjen e mbledhjes tradicionale mes dy qeverive shqiptare. A e ka... Jeni dakord me këto? A është arrestu një ushtari UÇK-s në Macedoni? Pa, është arrestu. Për shkak se ka qenë kërkesë Serbisë. Hera e parë, dhe të vetëm kur ka ardhë kjo qeveri, ka pasur arrestime të ish ushtarve të UÇK-s nga Macedonia. E ndëgjohë, Miskovskin sot të thotë që gjithë ushtarët e ish ushtarët të UÇK-s që nuk e kanë shkelur ligjit e Maqedonisë, mund vinë të vizitojnë Shkupën. E aja i ka shkel ligjit e Maqedonisë? Dhe të rinë sa donë. Aja që ka qeni arrestuar, a i ka shkel ligjit e Maqedonisë, sa e dion e jo. Pse atëhere arrestuar për shkak se ishte një fletares nga Serbia, dhe ka qenë për të hyrë në hatër Serbisë dhe Vuçicit dhe për të dhënë shenjë Serbisë dhe Vuçicit që ne jemi me ju. Dhe tani, mendoj që në këtë rast, a nuk është këtë deklarat e Miskovskit, përthejmi në base nga bisedat e kryeministrit që mund të këtë ndryshuar situatë në raport me ish ushtarët të UÇK-s? Jo vetëm nga përshkak bisedës e kryeministrit, mirë, po tashtin e gjithë e dim se kemi edhe mesh të cilët bëjnë presion në këtë drejtim. Basë edhe kryeministri, me qenë se ka qenë njëri nga kumbarët e këti koalicionin, basë edhe kryeministri, zotit sa. Po shpresojmë që bën atëherë diçka më shumë kryeministri dhe që të mos dalin pas taj edhe mos të heqin gjuhën Shqipe, për shkak se të ke fundit edhe një luft është ba për pikrisht për këto qështje, për të asjelur gjuhën Shqipe në këtë nivel ku ka qenë deri në ardhje në kësaj qeverie, mirë për një kosisht. Po shpresoj që pas një periudhe në qovë se vazhdohet me këtë emocion nacionalist nga pala Macedona se të fillojnë edhe të mos t'i prekin edhe universitetet të cilat janë atje. Për shkak se edhe ajo është diçka që e ka sjell të ke fundit. Mendoj që ka rrezik që Maqedonia e Veriut vinë atë fasat për mbyset fare situata? Zakonisht fillon kështu, ne gjithë dimë për shkak se i kemi përjetuar. Universiteti i Tetovës, për cilën është luftuar shumë, Universiteti i Evropës Jugendore, e të tjera universitete, mund të mbyllen për mbyset këtë situata? Ka qenë një periudhë kur në Macedoni ka pasur shkolla Shqip, mirë po pastaj i kanë pas mbyllur. Por ne i takoj gjeneratës që ne i kemi pritur Shqiptarët e Macedonisë dhe vinë edhe në shkollat mesme këtu. Dhe kur e mendojmë këtë histori, atëhere nuk do të befasohesha në qoftë se kjo retorik të cilën e përdorë qeveria Macedonase, kjo formë e qeverisjes që është një farë qeverisje gogja sulmuse kundër shqiptarve, nuk do të quditësha madja dhe po të vente dhe deri ato, dhe pse mund të duket kështo këgja
fantazike, jo, por nuk do të çuditesha, për shkak se kam parë se si ka ndodhur, e kam jetuar atë kohë dhe e treta. Ne të gjithë e dim për shembull se qeveria Macedonas e propagandën gjatë fushatës më shumë ti e ka pasur në një farforme që të shliroj institucionet nga shqiptarët, për shkak se gjoja shqiptarët i pas kanë zënë të gjitha institucionet në Macedoni, repozitat e tjera e tjera. E dim që kemi pasur raste, për shembull ish ambasadorin Hysa e kam dëgjuar në një intervistë duke treguar se si për të humbur mundësin një shqiptari të rankuar në ushtrinë Macedonase, e gradojnë një Macedonas madje jashtë letëshëm për ta anashkaluar pëse është shqiptar, apo ne kemi pasur edhe rastet sa ministrat i kemi pasur, në të kaluar nësa i kemi tani. Mëndan që kjo që, zoti Cane, mëndan që kjo qeveria e tanishme e Hristian Mickovskis është më nacionaliste se ajo e Nikola Gruevskit? Rrethanat në kohën e Gruevskit kanë qenë tjera. Natyrisht që edhe Gruevski ka qenë njëjtë, sikur tani. Mirë po rrethanat kanë qenë tjera në atë periudhë, ka qenë një farë periudhë kur Macedonia do mos dëshmërisht është dashur që të orientohet ka bashkimi evropian, dhe Serbia nuk ka qenë kjo që është tani, për shkak se Serbia dhe më tutje në atë periudhë është parë si një vend i cili të ke fundit ka bërë dhe gjenocid, shka dhe në fund është deklaruar si e tillë. Ndërsa sot, me ndryshimet geopolitike dhe me pozicionimin e Serbisë, natyrisht që është një momentum tjetër politik. Dhe ky momentum politik mund t'i japë pastaj mundësi të riorientimit, madje edhe më agresiv se sa ka qenë në atë periudhë. Kështu që në botën në të cilën po jetojmë, mund të ndodhë fare letë. Mund të ndodhë fare letë. Po, çështja e me raportet me Edi Ramën, që i adreson zoti Haxhiu, se nuk ka takime ose mbledhje përbashkëta të qeverive Kosovë-Shqipëri, kujtojmë dhe shikuesit që mbledhjen e fundit e anuloi kryeministri i Shqipërisë të përbashkët. Për dallim nga qeveria Macedonase, Albin Kurti është përzier në zgjedhjet në Macedoni për të ndihmuar pikërisht këtë qeveritës e cila e ka fituar pushteti. Madje ja ka mundësuar fitimin e pushtetit duke ndarë votën shqiptare. E ka mundësuar edhe presidentin nacionalistët të vijë në pushtet prap duke ndarë votën shqiptare. Në Shqipëri është përzier Albin Kurti në zgjedhje, mirë po aty nuk ka fituar dikush të cilin do të dëshiron të Albin Kurti. Kështu që i bie që automatikisht që Albin Kurti ka shkuar atje dhe është përzier ekskluzivisht për t'i bërë opozit Edi Ramës. Dhe për këtë arsye edhe kjo është inati i Ramës me Kurtin, tu është gjeneza? Nuk e besoj që kjo është arsye, ja, mirë po do t'a arsyetoja veprimin e Edi Ramës, edhe pse takimet... Profesor, në një moment krize të Kosovës në raport edhe ndërgumtare, ku po vlën të qështja e verjut, a Zoti Rama anuloi vlën e qeverisë? Zoti Rama për atë arsye nuk e ka bërë, dhe jam shumë i sigur që ka patur edhe instruksionet, ju them të drejtën, nga shtetet tjera. Nuk e besoj që e ka bërë bashkok në vete, ashtu që ta anuloi takimet, mirë, po jam shumë i sigur që ka pasur edhe ndo një hint, ashtu të them, nga shtetet tjera me të cilat Zoti Rama ka mardhënjët mira, me të cilat ne fatkesisht e kemi ftohur mardhënjët. Por është e natyrshme që ne si qytetarët Republikës e Kosovës absolutisht shumë me dëshirë do të shehnim takimet ndërqeveritare me Shqipërinë, pastaj me Macedonisë. Po e përsëris atë që e thash në fillim. Nuk është keqë, është e mirë kur ka takime ndërqeveritare, sidomos me shtetet fqinje, por është mirë edhe kur këto takime nuk bëhen për sy e faqe, por ka diçka konkrete aty. Dhe shpresojmë që do të ketë diçka të mirë edhe për çështjen, për avancimin e pozicionit shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut. Dhe kjo rruga Prizren-Tetov t'i lehtësoj edhe komunikimet mes të dyja qyteteve të rëndësishme shqiptare.
të shpresojmë, të presim. A, dhe t'i presim. Mirë, do të dalim tek, përthejme tek zhvillimet në vend, ka akuza, kundër akuza, subjekti akuzave është ministri i bujësis, tani nga opozita, nga PDK-ja, nga Lidha Demokratike e Kosovës, për çështjen e ndarjes subvencioneve. E keni ndjekur, zoti Canaj, këtë. A ka këtu tone pak elektorale, në base ka dhe të vërteta, si është situata? Po tashti nga ajo që kam parë dhe që kam mundur të përcjell, tashti ne i kemi disa fakte, për shembol vlau i një deputeteje, e hap firmën sot, pas 3 dite e merë një grant 100.000 euro. Do të si do të quanim ndryshe pas korupcion. Për deri sa bujësit tjerë të cilët me vitet tana punojnë, refuzohen. Do të thëtë automatikisht aty ka material, edhe po mos teshte e fushata zgjedhore, une e përshëndes ku reagon opozita për shkak se për atë pun është. E para, e dyta, shqyqeni, këta i kanë fitu zgjedhjet për mos me ndodhë që kjo. Për shkak se ne gjithë e dim që kemi qenë bombardum për e ndërtimit, dhe përseptimit, korupcionit, hajnise, dhe tjera e tjera. Por që ka poshohim tashti, t'ju them të drejten këta po duke t'jene ekspert korupcionit. Por shka kështë se di që ka ndodhë ndoj herë që sot mutëm përësit, apo dikush të përësit, dikënd hape firmen, por shka kështë i merë 100.000 euro, asë asë letë është i marë është 100.000 euro sot. Do thotë, është, nuk është vetëm një farë retorike, politike për fushat, mirë po është fakt. Dhe opozita ka të drejtë të merët pikresht me atë fakt dhe të shohë edhe qytetari se diçka nuk është në regullë të. Vetëm se Zoti Peci ka publikuar edhe emën të antarëve të PDK-LDK-s koalicionit në Prishtinë, nëse nuk a bëj, që kam përfituar nga subvencionet. Edhe ata edhe këta. Kushdo që është? Pëtash, profesor, ku është morali i akuzës pastaj kur ti vet i ke bërë njëtat gjëra pastaj akuzat dikon tjetër? Pashti është një dalem, për shkak se prapë pëmdojt përmendi diçka. Shqyqani, a ju kujtohet kur është, kur ka të qenë prioritet infrastruktura në Kosovë? A ju kujtohet Fatmir Limaj, që i ka shtru një 1500-600 km, apo së disa autostrada asfalt. A ju kujtohet që veç në masinë të mishit që se kanë pas shti njerën? Tu i thonë hajnë i korruptu më thatë thash. Mirë po, qka ka ndodhë? Aj, në atë kohë, si minister i PDK-s është hetu nga Eudeksi dhe dole i pafajshën. A ju kujtohet rasti pronto? Rasti pronto, a është gjiku. Edhe kjo sa e dione, dole i pafajshën. Vetëm se disa gjëra kanë qenë shumë të qartë të rasti pronto. Po dole i pafajshën. Ku dalojnë këta? Ku dalojnë këta? Bile shumë, largë ma nëse i marëm të aferat zdravo, nepotizmat në për institucione, këta janë gogja, kjo qeveri është gogja ma e egrë, ma djesë. Së qeverit e kaluara? Qeverit e kaluara. Përshkak se qeverit e kaluara, e para, është fjala për disa vite. E dyta, nga qeverit e kaluara, kemi trashëguar spaku diçka. Të cilat humbën për shtetin me fitorin Albin Kurtit 51% përshkak qeverisi së mirë, thonë ju. Shqyqani, qeverisi e mirë, qka do të thotë qeverisi e mirë, e para, unë me ndaj që më shumë kanë humbër përshkak të gjatsisë së qeverisjes, e para, e dyta, natyresh që edhe ato qeverit e kaluar, atë disë e fitua një farë sigurie, si kur kje qeverit tane, ku me ndonin që janë të pamposhtur, dhe natyrisht që vjen Albin Kurti dhe qytetarit të dënon, përshkak se atë mundësi e ka qytetarit. E jep, ta jep apo votën apo të beson apo të dënon. Kështu që ato qeverit jeshtë janë dënu për ato që i kanë, për të këqijat që i kanë bo,
Po ne nuk mund t'i avmohojmë edhe faktin, se qato qeverie kanë shpallë pavarësinë, qato qeverie kanë ndërtu qëtë infrastrukturë, qëta njëzja. Qështje pavarësisa, më shumë ishte një proces gjeneratash që përmbyllë në një moment saktuar, mund t'ket një qeveri që ka qenë atë kohën pushtet më gjatë, në i takoj gjeneratës që i takon shumë gjeneratave. E ka prit atë ditën e shpallës pavarësisë dhe jo me sigurie dene, që premtimet më të mëdha që kanë qenë në atë periudhë kanë qenë data e pavarësisë. On do t'a shpalli pavarësinë, ai do t'a shpalli pavarësinë. E tashti, edhe pse mund të duke me një anshëm, por nuk është përshkak një anësis, mirë, por është më shumë si analizë. Atëherë shtrohet pyetja si është e mundur që një njeri, rastësisht, krejt rastësisht, që lloj themelusi UÇK-s, që ti pri politikës së UÇK-s. Si është e mundur që krejt rastësisht, prapë qaj njeri, ti pri bisedimeve në Rambuje, ku bombardohet Serbia. Edhe si është e mundur që prapë, për herë tret, rastësisht, qaj njeri e shpalli pavarësinë. A ndodhen tri herë rastësit? Në base kërë e propozoj moratoriumin për statusin e kështë, ishin planifikuar të sa gjërë. Nuk po du të themë asë gjë tjetër, mirë po po du të themë që... Lëri ty ju kujtoj edhe moratoriumin për statusin final të Kosovës, dhe se besoj ju e kujtoni. Po e kujtoj. Me gjithat ka politikanë të cilët funksionojnë me strategji dhe me qëllime, dhe nuk bëjnë politik ad hoc. Jo me në hati politike personale? Absolutisht nuk bëhet politika ad hoc. Duhet këtë një qëllim edhe një strategji se si të arrihet deri të aj qëllim dhe politika nuk e besoj që është e shëndetshme kur bëhet vetëm për konsum të brendshëm dhe për interesa personale politike. Dhe deri më tani, qka kemi pa? Absolutisht është ajo. Madje dhe ato që na u kanë paraqit dhe proklamu si arritjet mëdha në verion e Mitrovicës, se si është Mitrovica, ne mund të shohim pastaj edhe një besaj një dy vjetë. Tani, nuk është më mirë Mitrovica? A ne i po hapim biznese, qytetarë qarkullojnë të lirë, bandat kriminali nuk i terrorizojnë më qytetarët, nuk kemi alarme terrorizuese si që ishin më përpa. Si mos ta kishin bë këtë, si mos ta kishin bë. Në sheshin veri të Mitrovicës, zotit Canaj ulesh edhe rri pikafesët. Vetëm një pytje e kam, si mos ta kishin bë dhe këtë, atëherë qka është dasht me bë, dhe sa është afat gjatë. A duhet ja pranojmë këtë pakten? Po të ishte afat gjatë, absolutisht po. Absolutisht po. Po të ashti e kam frigën sa është afat gjatë. Plus, cili është profiti i Republikës Kosovës nga kjo? Sankcionet? Do thëtë ne kemi sankcione. E dyta, pse po flasë për diçka afat gjate? Për shkak se ne gjithë e dim që e kemi një marveshje. Në atë marveshje është integrimi i një pakice. Edhe atë bot, do thëtë kanë qenë kompromisët, po provojmë të integrojmë këtë pakicë. Natyresht, Kosova pastaj ka përfituar diçka ndërkombëtare. A ka qenë strategji e gabuar integrimi? Nuk ndodhi. Jo. Nuk ndodhë, nuk e besoj që ka qenë, shisho, ne gjithë e dim që është fështirë të integrohet pakica sërbe, për shkak të mesajëve të cilat vijin nga Serbia. Me vetë faktin që ne e keshim këto një lista sërbska, dhe kemi qëfarë është, atëherë automatikisht e dim që integrimi i tyre është i fështirë. Mirë po. Sot është më i lehtë. Mirë po. Profesor, sot është më i lehtë nga situatë aktuale. Nuk e besoj. Ne e pam për shembol rastin kërë u bëj ajo ato nënshkrimet për heqin e kryetarve dhe mbajtjen e zgjedhjeve. Ne e pam që gjithë e nënshkruan atë farë peticioni, apo si duham të thojmë për shkak se edhe u është vlerësuar se ishte antikushtetuse, por në fund për shkak të thirrjeve të listës sërbska askush nuk mori pjesë në zgjedhje, që i bie që lista sërbska e ka ende ndikimin atë, e nëse e ka lista sërbska ndikimin atë, atëherë po i bie që Vučići e ka ndikimin atë. Dhe automatikisht nuk mund të flasim pastaj që ne do të kemi leht integrimin e tyre. Mirë po, të ke fundit, edhe nëse nuk është i leht,
Neve na intereson cili është interesi i Republikës së Kosovës dhe i shtetit ton aty. A duhet ne të shihemi tani si shkelës të drejtave të njerëzit, sikur që na kanë paraqitur disa? Në çfarë rasti po shihemi si shkelës të drejtave të njerëzit? Kemi pasur eksponent të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian, të cilët kanë thënë se po shkilen të drejtat e njerëzit në Ne jemi në Kosovë, jemi në terren. Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian mund të thonë, por nga ajo që raportohet për ditë edhe në televizionet e Kosovës, nuk flitet për një gjë të tillë. Shiçani, në Kosovë ne e dim, mirë po, çështja është se sa po dim me shitë dhe me paraqitë ne atë kjo është çështja. Që po duam dhe po dojmë. Natyrisht që këtu është edhe mangësi dhe mungese e kompetencës diplomatike dhe e dijes diplomatike të qeverisë sonë, mirë po automatikisht vrehet që pastaj është një farë fokusimi që edhe politika e jashtme të përdoret për konsum të brendshëm, fatkeqësisht. E diçka që nuk është e shëndetshme për vendin dhe për shtetin. Që të kthehem te pakicat, është e rëndësishme që ne në duke të shihemi që ne po përpiqemi të integrojmë dhe pastaj të mund të lëmë fajin të Vučići. A e keni vret, e kam thënë anë njëherë në këtë studio, a e keni vret që Vučići shumë pak tani mirët me Kosovën dhe fletë për Kosovën? Shumë pak në krahasim me më herë. Që do të thotë kjo si sinjal? Kjo do të thotë që ne tani e kemi këthyër lupën e bashkësisë ndërkomtare. Ka ne, ka Kosova, me vetë faktin që është përmendur shpesh herë shkelja të drejtave të njerëzit, bashkësia ndërkomtare merët me neve dhe Vučići s'ka nevoj ma të merët me neve, përshkak se ne me një farforme jemi futur në kurthin e ti. Ndështë api kresht kja është aja që e ka dashur aj. Si është e mundur që pas rastit të Banskas, ne të ulemi në bankën e të akuzuarve, ashtu të themë, në këshilin e sigurimit dhe të akuzohemi pas taj ne dhe atë është folur për shkelje të drejtave të njeri. Për herë të parë ne jemi ullur dhe jemi kritikuar nga mesë tanë. Ajo duke kja e arritur diplomatike? Ajo çfarë kërkohet vazhdimisht dhe duhet dalë gradulisht dhe të tek aktivitetet e partive politike elektorale, por Kryeministri Kurti e ka thënë edhe para disa javësh mbase, por e tha edhe në një intervistë për Alsatin e Maqedonisë sot kur u pyet për asociacionin. Mund ta perifrazoj mbase jo ta them gjithçka saktësisht, tha un mund të bëj asociacion argumentesh në diskurs, por jo asociacion të komuna, për shkak se nuk është në kompetencat, nuk është në kompetencat e mia. Pra, edhe Kryeministri Kurti, besoj që do të vazhdoj, është fushat elektorale, jemi pohim, por edhe partit politike opozitare, disa nga to, po deklarojmë që ne nuk bëjmë asociacionin. Tash është poluat me këtë instrument, është politik, që kush të fitoj më shumë vota në fushatën që do nga sjellë të nëndë shkurti? Janë dy momentume tani, për shembull, ne e kemi fitonë në Donald Trump në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ende askush nuk e ka të qartë se si do t'jetë ai. Nuk do të çuditësha po që se Donald Trump do të vazhdonte aty ku e ka lënë në vitin 2019. Marrëveshja e Washingtonit. E para, nuk do të çuditësha. Natyrisht konform rrethanave dhe momentumeve të reja të krijuara. Në anën tjetër, të gjithë e dim, që ne kemi marrë një përgjegjësi dhe ne duhet t'i kryejmë ato detyrat të cilat i kemi marrë kundrejt bashkësisë ndërkombëtare. Për shkak se të gjithë e dim që të ke fundit, ne s'bojmë marrëveshje me Serbinë, ne bëjmë marrëveshje me Bashkimin Evropian, për shkak se edhe në nënshkrimet e marrëveshjes kur bëhen, nënshkruhen me Bashkimin Evropian ne, Serbia me Bashkimin Evropian. Që automatikisht i bie që Bashkimi Evropian duhet jetë garantuese për kasesh bashkësia në kontare. A, është në fakt garantuese, sepse... E po tashti më varet nga ne. Unë e dëgjova për shembol presidentja, e cila një herë e tha që implementimi i marveshjeve një anshëm nëse kemi garancian
nga bashkësia ndërkombëtare e tjera, po mendoj që edhe ajo është deklaratë e vonë tani më, pse më shumë ka të bëj, kam përshtypjen, më shumë ka të bëj pas këtyre konflikteve të cilat i kemi parë. Mendoj se Trump do të jetë më i ashpër, po themi, ose më direkt në kërkesat e tij në raport me relacionet Kosovë-Serbi edhe dialogun do t'i kthehet marrëveshjes së Washingtonit apo do të propozojë diçka tjetër marr për arsye rrethonat aktuale politike në mes të dyja palëve. Po tash ti unë nuk e besoj që në prioritetet e para për Donald Trump do të jetë Kosova. Dakor, mund të jetë i 5 ose i 6, por është vështirë tani më të thuhet për shkak se s'pari duhet ta shohim se do të përfundoj lufta në Ukrainë dhe si do të përfundoj lufta në Ukrainë, për shkak se hipotetikisht po themi, nëse një përfundim i luftës në Ukrainë çon te për shembull marrja e Krimisë. Atje, unë mendoj që pastaj do të ketë impact indirekt apo direkt edhe në pjesët tjera dhe pastaj mund të futet në diskutema, jo farë qështje. Mund të kthehet ndoshta nëse ndonjë herë ka qenë, për shkak se zyrtaresht ne nuk e dim që ka qenë shkëmbimi i territoreve. Është fol shumë, është fol shumë mirë, po nëse ka fol presidenti i Kosovës ka qenë imagjin. Shpesh herë në politik disa politikan bëjnë taktika për të provokuar politikisht ose për të matur situatën në terren se sa mund pranohet diçka. Pikërisht. A duhet që dikush nga Kosova, lider institucional, të propozojë ndarjen e Kosovës? Ose... Kur kërkush se ka propozuar ndarjen e Kosovës? Kur? Kur e keni dëgju jo që korrigimi, dikush ka propozuar korrigimi ndarjen? Korrigimi i kufive një zgjidhje e dhimbshme. Nëse ka qenë e mirë, nuk do të quaj e dhimbshme. Pse zgjidhje e dhimbshme? Jo, është thënë nga... Nga kush? Nga Presidenti i Republikës, ish Presidenti i Republikës. Okay. Por, nëse do të ishte e mirë, nuk do të ishte e dhimbshme. Unë t'ju them drejtën, vonë jam shku në Mitrovicë të Veriut, mirë, po në Preshevë, në Bujanov, shkoj kogja shpesh. Kështu që emocionalisht nuk do të kisha kur gjë, po që se kishim mund ne që ta ofrojmë Preshevën edhe Bujanovsin në këtë pjesën, s'do të kisha absolutisht. Vetëm se zoti Sani nuk na ushton asnjëherë se çfarë do të marrim nga ajo pjesë. Nuk ka bëj me ndarjen e Kosovës këto, dhe s'është përmend ndarja e Kosovës kur. Është përmendur dhurata e Rankovicit. Shkëmbimi i territorit. Është përmendur dhurata e Rankovicit. Po mirë, Rankovici ndoshta i ka dhënë atë 1-2-3 fshatra i ka marrën këtë pjesën kënej. Po ç'është fol për 4 komuna, jo 2-3 fshatra. Po e ka marrën këtë pjesën të Preshevë. Ato e dim ne të gjithë, sidomos ne që merremi me këtë temë, dim edhe pse është bërë. Jo, me qenë se u përmend. Po, kur i kam parasysh shqiptar atje, nuk do të më vente fare keq, po që se ata do të mund të i bashkoheshin Kosovës, Lugina e Preshevës, e Bujanovësi e tjerë. Por mund të jetë tani një momentum tjetër dhe nuk e besoj që me ajo mund është e bëshme. Nuk besen që është e bëshme. Por, çka mund të ndodhë, për dallim nga administratat e demokratëve, gjithë e dim që republikanët, po sa qërisht kur kemi të bëjmë me një Donald Trump, nga njëherë din të jenë të prerë. Të prerë, administratë republikanë janë më të prerë. Për deri sa administrata e demokratëve ashtu gjithmonë funksionanë, tërheqe mos e këput. Edhe në këtë kontekst, mendoj fare letë mund ndodhë diçka ndo një vendim i prerë, i cili për dikën mund t'jetë i rëndë, por që do t'jetë vendim pas taj nga i cili nuk do t'mund të tërheqe. Zyrtare, një pyetje fundit, aktivitetet elektorale është shtuar, kemi tubimet në Kosovë, diaspor, lëvizja vendosje, LDK-ja, PDK-ja së fundmi, është ishte në Zvicër, Bedri Hamza. Ka një propozim, pati edhe një propozim të kreut të AK-s Haradinaj për një qeveri me rotacion, kur thimi rotacion, propozicionin e kryeministrit. Si keni parë këto zhvillime ditëve të fundit?
t'ju them të drejtën, nuk e di se si e ka menduar Zoti Haradina i këtë me rotacion, nuk di ndo një rast. Një vit tuna e tha, një vit Lumiri, Abdigjiku, edhe një vit Bedriamza. Ashtu pëse s'po e bëjnë atëhere i dyti me treti, nëse nuk dojnë me... është e pamunshme, thua, kjo? Ajo është... s'ka kur fa logike që të ndodhë me rotacion. E di një rast që ka qenë me rotacion, po s'du t'a përmendi, po. Për shkak se... Po, jo, nuk është ajo zgjidhje me rotacion. Janë zgjidhjet, dalin i shohim kush po fiton, për shkak se mos e harroni edhe një fakt. Edhe pse flitet shumë për atë se gjoja se vetëvendosja dele para e qka di jone. Unë nuk do të habitesh afare, po që se do të ndodhë ndo një befasi dhe do të delte ndo një parti i tjetër dhe e para, për shkak se në qovë se shef terenin duket krejt në ryshe. Nuk është me entuziasmi i cili ka qenë në vitin 2020-2021. Nuk do të ndryshoj sot asgjë, tha Kryeministri Kurti, prapë do t'jemi mbi 51%. Shqyqani edhe këto partit, kur i hupshit zgjedhjet, dalëshin edhe thëjshin sigur të ne fitojnë. Po në fund humbnin, edhe LDK-ja, edhe PDK-ja, kështu që në qëtë formë, nëse ne presim që Albin Kurti të thotë jo, unë e i hupi zgjedhje, dhe thërë s'ka kuptim as dalë, dhe bëj fushat. Mirë, tani, në fushat kemi shumë kryeministra, se cili që ka kandiduar dhe të jetë kryeministra. Mirë, po e kemi rastin në Austri, për shemë, për të këthyër të Zoti Haradinaj. I fitoj zgjedhje të FP, por asë një parti nuk bën koalicion me ta. Kështu që në qovë se partit opozitare mendojnë që kjo nuk ka udhëhequr mirë dhe nuk e meritan që të udhëhequr, atëherë shumë e thjeshtë është kjo punë. E thjeshtë kjo punë, base mund të kemi një qeveri të pakicës që mund të mos e qoj... Më të gjerë. Dakor, mund të mos e qoj mandatin dheri në fund. A mund të ndodhë që mas një vite prapë kemi zgjedhje, kështë vije presidenti. Mirë, le ta shohim. Kjo mendje që jetë mas në shkuj. Profesor, falenderoj shumë që ishit sonte në studion e informatës. Shikues të nderuar, me kaq po përmbyllim për sonte emisionin e rishim nesër në të njëjtën orë. Mirupafshim.